Të gjithëve, mirëmbrëma. Shumë faleminderit nga zemra për këtë mikpritje. Patosi nuk na e ka kursyer asnjëherë mbështetjen, por asnjëherë si këtë herë, gratë dhe burrat, vajzat dhe djemtë e Patosit nuk janë mbledhur kaq të shumtë në këtë shesh për të na pritur, për të na mbështetur dhe për të na mbushur me energji që deri në 11 maj të krijojmë shumicën më të madhe që Partia Socialiste ka pasur ndonjëherë qysh se ne kemi nisur së bashku këtë rrugëtim, i cili më shumë se sa një rrugëtim për të ndryshuar gjërat këtu në Shqipëri, është një rrugëtim për të ndryshuar përfundimisht pozicionin e Shqipërisë dhe të shqiptarëve në zemrën e kontinentit evropian. Mjaft më si qytetarë të dorës dytë të Europës, mjaft më si një popull i trajtuar si popull të huajsh në mes të Europës, është koha që Shqipëria dhe shqiptarët të hyjnë në shtëpinë e familjes bashkuar evropiane një herë e mirë. Dhe të dashur miq, shokë, dashura motra, dashur vëllezër që jeni mbledhur këtu sot, kijeni mirë parasysh se këtë kohë e kemi sjellë me shumë përpjekje, por këtë kohë e ka sjellë dhe fati evropian i shqiptarëve, pasi për herë të parë, qysh se ne kemi dalë nga diktatura, nuk jemi vetëm ne që duam të hyjmë në Bashkimin Evropian, por është dhe Bashkimi Evropian që do që Shqipëria të hyjë në shtëpinë e tij. Për këtë arsye, 11 maj nuk është dita e zgjedhjeve të radhës. Çdo zgjedhje ka shumë rëndësi për një vend. Çdo zgjedhje luan një rol të rëndësishëm në zhvillimin e një vendi, e një komuniteti, e një shoqërie. Por nganjëherë ndodh që zgjedhjet mos jenë thjesht një ballafaqim mes forcash politike dhe një vendim i shumicës se cilën forcë duhet mbështesi, por të jenë, siç janë këto të 11 majit, një takim me historinë. Sepse në 11 maj, Shqipëria nuk do të zgjedhë mes forcash politike, por do të zgjedhë mes vendit të saj në Bashkimin Evropian dhe alternativës tjetër të kthimit mbrapa përsëri. Do të zgjedhë mes të mirës së përbashkët të një populli të tërë dhe interesit të një 80 e kusur vjeçari që përsëri do të bëjë çorap Shqipërinë, megjithëse më shumë nuk e di se çfarë thotë, se sa di çfarë flet. Dhe unë kam shumë besim që shqiptarët në këto ditë do ta ndjejnë peshën e përgjegjësisë së 11 majit. Shqiptarët në këto ditë nuk do ta harrojnë se kur Gjergj Kastrioti Skënderbeu vuri barikadën për të mbajtur anën e Europës, nuk kishte Bashkim Evropian, por ama ai, si profeti i historisë sonë kombëtare, na e përcaktoi fatin dhe vendin tonë me Europën dhe jo me Azinë, me Perëndimin dhe jo me Lindjen. Dhe atë përcaktim të profetit të historisë sonë, rilindasit tanë na e lanë të shkruar si amanet. Amanet që s'duhet ta harrojë askush, për ne shqiptarët, dielli lind andej nga perëndon. Dhe pastaj, në gjithë këto vite, shqiptarët u munduan që t'i bashkoheshin Europës duke shkuar në Europë. Dhe ashtu si shumë shqiptarë të Europës sot janë integruar atje dhe janë imponuar me punën dhe me karakterin e tyre, është koha që Shqipëria e tëra të bëjë të njëjtën gjë. Është koha që çdo shqiptar brenda ose jashtë kufive, çdo prind brenda ose jashtë kufive, çdo vajzë dhe djalë nga votuesit e parë që janë këtu sot, të marrë përsipër në 11 maj fatin europian të Shqipërisë dhe duke bërë zgjedhjen e duhur të vendosë që secili dhe secila të kenë pasaportën europiane. Pasaportën që nuk është një dokument tjetër udhëtimi, por është statusi i ri i shqiptarëve si qytetarë dhe qytetare të barabartë me të gjithë bashkëqytetarët dhe bashkëqytetaret europianë. Një status i barabartë që i jep fund dhe e mbyll një herë përgjithmonë atë korridorin e veçantë ku na fusin kur dalim jashtë për të hyrë në Bashkimin Europian dhe ku na mbajnë në radhë dhe na kontrollojnë me polic pasaportën duke na bërë lloj-lloj pyetjesh. Ndërkohë që me pasaportën europiane të Shqipërisë ne do të hyjmë në Europë njësoj siç ju nga Patosi hyni në Tiranë. Dhe natyrisht, hyrja në atë shtëpi përveç se një status i ri i Shqipërisë, është një fuqi e re për Shqipërinë. Është një fuqi e re morale, është një fuqi e re politike, po është dhe një fuqi e re ekonomike. Me hyrjen në atë shtëpi, Shqipëria do të përfitojë çdo vit një buxhet të ri, përveç buxhetit që gjeneron nga ekonomia e brendshme, do të ketë dhe buxhetin e shtëpisë së përbashkët. Dhe që ta dini të tërë, nëse deri sot në këto vite Europa, Bashkimi Evropian na ka mbështetur me thuajse 1 miliard e disa qindra milion, me hyrjen në atë shtëpi 1 miliard e disa qindra milion do të na vinë çdo vit. Do të na vinë çdo vit për infrastrukturën, do të na vinë çdo vit për arsimin, do të na vinë çdo vit për shëndetësinë dhe mbi të gjitha do të na vinë çdo vit për fshatin, për bujqësinë, për njerëzit që duan të jetojnë me tokën, me dinjitet dhe si të barabartë. Miqtë e mi, nuk dua t'ju lodh me një fjalim të gjatë, por dua t'ju them që çdo njëri nga ne me një votë në qendër të fletës votimit, aty ku ndodhet numri 5, do t'ia bëjë qepalla Europës dhe ndërkohë do të lërë pas një herë e mirë të gjitha hijet e të shkuarës që nuk janë na janë ndarë për dekada e për shekuj. Nga ana tjetër, hyrja në Bashkimin Evropian do t'i japë shqiptarëve garancinë përfundimtare. Se përpjekja jonë, përpjekja e madhe e Partisë Socialiste e shumicës sonë, për të vendosur në këtë vend për herë të parë barazinë para ligjit do të jetë e pakthyeshme përgjithmonë. Kështu që deri në 11 maj bëni çmos që së bashku me kë të mundeni të derdheni lumë në kutitë e votimit. Bëni çmos që të bindni ata që ende kanë dyshime. Bëni çmos që të bindni edhe demokratët se 11 maj është shumë i ngjashëm me 22 marsin e shumë e shumë vite më parë, kur shumica dërrmuese e shqiptarëve votuan Partinë Demokratike, jo se ishin të tërë me Partinë Demokratike, por se në ato zgjedhje duhej marrë një vendim për të mbyllur një histori dhe për të hapur një histori të re. E njëjta gjë është në 11 maj. Ne nuk mund ta humbim trenin e historisë që na ka ndaluar përpara syve, ne nuk mund ta lëmë derën e hapur të Bashkimit Evropian të na mbyllet para syve, ne duhet vendosim të gjithë besimin, të gjithë kurajon dhe të gjithë vendosmërinë tonë që Shqipëria e vitit 2030 të jetë një Shqipëri e re, europiane dhe ky flamur i mrekullueshëm, më i bukuri në botë, flamuri i Skënderbeut dhe Ismail Qemalit, të ngjitet në majën ku qëndron ajo shtëpi dhe të mbetet aty në oborrin e asaj familje. Shumë faleminderit gjithëve. Me shumë mirënjohje dhe le të vendosim së bashku që në 11 maj do të marrim një fitore rekord këtu në qarkun e Fierit, në kryeqytetin e socialistëve. Shumë faleminderit.